Ömer mi yer verdi? Hangi? Kötü apak ya, paket kendisiyim şu bubat, sportin kuduya. Ne kure kem pas inauguru e fushën e futbolit. Kem pas premtuar bashkarisht me Ministrin e Kulturës dhe me Kryetarin e Federatës Futbolit që do të mendojmë për realizimin e një projektit përbashkë për ndërtimin e tribunave. Edhe ne në bazë mundësive kemi ndarë mjetet buxhetore nga buxheti i komunës, një pjesë nga Ministria e Kulturës, një pjesë nga Federata e Futbollit, edhe është fati mirë që kanë kaluar gjitha procedurat dhe sot e filluan punën për ndërtimin e tribunave. Kjo është një lajm i mirë, besoj, në radhë të parë për tifozët e Llapit, po dhe gjithë sportdashtë si tjerë, edhe për futbolistët. Kjo sigurisht ka ndikim. Edhe ky objekt do ta merë formën e duhur ashtu sikur se kërkohet me rregullat e futbollit. Nisë pak fjalë për këtë projekt, sa ka kushtuar, cili është roli i ministrisë këtë projekt dhe kur pritet të fundojë? Unë jam shumë e lumtur sot që jam me kryetarin e komunës edhe me kryetarin e Federatës së Sportit, ku po fillojmë punimet e tribunës në fushën në Podujë. Ministria e Kulturës ka investuar 500.000 euro. Pra kjo është vazhdimësi, sepse Ministria ka investuar edhe në këtë fushë. Kjo është programi i qeverisë dhe politikat e saj për ndërtimin e infrastrukturës në të gjitha pothuajse komunat e Kosovës, ku janë bërë memorandumet. Sot jemi në Podujev. Podujeva ka një trashëgimi të sportistëve të mëdhej që i ka dhënë Kosovës. Këtu është me ne legjenda jonë Fadil Vokri, po dhe shumë tjerë, të cilët falti dhe punës të këtij llapjani ne sot jemi në UEFA dhe në FIFA. Pra për kushtimi i ministrisë i qeverisë Mustafa ka qenë zhvillimi i sportit dhe talentët tonë të lujnë në këto fusha. Sidomos unë i përgëzoj edhe legjendarët, të cilët janë